Detaje të reja nga vrasja e Liridona Ademaj natën e vitit të ri, Shaban Murseli sërish në prokurori. Naim Murseli duke që natën e ndryrimit të viteve nuk e pas ka kaluar komplet në qeli, sepse ai është paraqitur edhe në prokurori dupën. Sepse ai është paraqitur edhe në prokurorinë e posaçme të Kosovës ku ka dhënë deklaratën e tij të radhës në lidhje me ngjarjen i cili akuzohet si personi i cili ka porositur këtë vrasje. Por deri më tani ende nuk kanë dalë të gjithë pjesa se çfarë ka folur Murseli, por dim të themi gjithashtu se ai duket se ka pranuar krimin, por nuk ka dashur të tregoj personat e tjerë që janë të implikuar në këtë çështje. Vetëm ka treguar se kjo çështje nuk është kaq e cekët sa mendojnë të gjithë. Është shumë herë më e thellë dhe kjo bën që të gjithë të mendojmë për diçka më të madhe.